Mediat belge i kanë bërë jehon operacionit Metamorfoza, ku u prangosën biznesmeni Pëllumb Gjoka, zyrtari i lartë policor Olton Bistri dhe prokurori Gjevajer Lita. Televizionin publik belg VRT shkruan se ky operacion ka ardhur pas dekriptimit të telefonave Sky ECC. Prej ditësh ka qenë një lajm i madh në mediat shqiptare. Disa drejtues të policisë dhe drejtësisë janë arrestuar në kuadër të një hetimi të madh për vrasje, korrupsion dhe trafik droge. Dhe ulumtimi ka edhe një lidhje belge, sepse informacioni ka ardhur në të tjera nga telefonat Sky që vendyn mundi të thyej 2 vite më parë, thekson televizioni belg. Lajmi goditi si bomb 2 vjet më parë. Vendi ynë kishte arritur të thyente telefonat e koduar të Sky dhe kishte mundur të lexonte planet e një morie të tërë kriminalësh për muaj të tërë. Në vendin ton, kjo rezultoi një informacion i bollshëm, por rezultatet nuk ndalen në kufit kombëtar. Në fund të fundit informacioni u nda edhe me disa vende të tjera me sukses. Për shembull, një kartel i madh droge u godit në Serbi disa muaj më parë. Europoli quajti ata si zotrit më të mëdhenj të drogës në Ballkan dhe në Kolumbi. Një nga kriminalët më të kërkuar të drogës, Dairo Antonio Uzaga, i ashtu quajturi Otoniel, mundi të kapet në vitin 2021, përsëri bazuar në informacionet nga Sky ECC, dhe gjykata belge mund t'i transmeton të Shqipëris shumë informacione interesante. Me emrin e koduar Metamorfoza, njësia speciale shqiptare kundër korrupsionit SPAK, ka kryer disa bastisje gjatë javës së kaluar, 8 të dyshuar janë arrestuar, 9 të tjerë janë ende në kërkim. Lajmi ka bërë buj në Shqipëri prej ditësh pasi arrestimet nuk përfshin vetëm emra nga bota e krimit, por edhe disa drejtues të policisë dhe drejtësisë dolën në sjetullën e hetuesve. Ky ulumtim e vënë në një pikë të ngushtë drejtësinë shqiptare. Krimet janë kryer nga zyrtarët qeveritar, oficer të lartë të policisë dhe një prokuror. Kjo minon funksionimin e duhur të shtetit të së drejtës. Pra, akuzat nuk janë më pak se vrasje, korrupsion, shpërdorim detyre, falsifikim dokumentash, trafik narkotikësh, antarësim në një organizatë kriminale e të tjerë. Gjatë 26 kontrolleve janë sekuestruar edhe shumë aparash, automjete të ndryshme, armë zjarri, telefona. Policia është ende në kërkim të 9 të dyshuarve të tjerë, përfshir M, një figur famkeqe në botën e krimit shqiptar, e cila është dukur, raporton televizioni VRT. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.